Këshilla për trurin. Prej të mirave të Allahut të lartësuar në xhenet për robërit e tij besimtar janë edhe bananet. Allahu ka thënë në librin e shenjt, janë në ndrunjë të pemëve pa gjemba, të bananeve me fruta pal-pal, në njihje të përhershme pran ujit rjedhës. Ibn Kaimi ka përmendur shumë përfitime të bananeve, të cilat janë të pranishme kur bananet janë të pjekura dhe të ëmbla. Bananet janë të dobishme për shërimin e inflamacioneve kronik të mushkrive. Bananet janë quajtur ushqimi filozofëve, sepse filozofët indian kanë grënë banane për të shtuar performancën e tyre mendore dhe qartësinë. Kjo është ndoshta si rezultat i përmbajtjes së lartë të tyre të kaliumit. Bananet gjithashtu janë një ushqim me shumë pak kalori, por ama me minerale edhe me vitamina thelbësore. Bananet janë shumë të domosdoshme për personat të cilët vuajnë nga hipertensioni. Këshilla për shpirtin. Haxhi është një prej 5 shtyllave të islamit dhe është shtylla vetme për të cilën është zbritur një sure në Kur'an që mban emrin e saj. Haxhi obligohet një herë në jetë për të gjithë muslimanët që janë fizikisht dhe financiarisht aftë për ta kryer atë. Udhëtimi drejt shtëpisë së Allahut duhet të fillojë me shkëputje të plotë, liri totale nga lidhjet me dynjan dhe devotshmëri totale ndaj Allahut. Muslimani niset për në haxh me mendje të kthjellët dhe të përqendruar. Asgjë nuk duhet të shpërqendrojë atë. Për këtë arsye, muslimanët duhet të shlyejnë borxhet e tyre, të finalizojnë marrëveshjet e tyre tregtare, të lënë furnizim të mjaftueshëm për fëmijët dhe për ata që varen prej tyre, të falin ndonjë shkelje të kaluar dhe të pastrojnë zemrat dhe shpirtrat para se të nisen drejt Mekës. Gjatë haxhit, muslimanët të bohen në një ditë të veçantë në Mekë për të kryer ritet e specifikuara. Ky është tubimi më i madh vjetor për të gjithë muslimanët, të cilët shkojnë atje që të kërkojnë vetëm faljen dhe mëshirën e Allahut. I dërguari alej selam ka thënë, për haxhin e pranuar nuk ka shpërblim tjetër përveç xhenetit. Dhe kush e kryen haxhin dhe nuk bën ndonjë vepër të ligë, do të kthehet i pastër dhe i lirë nga gjunahet, si në ditën kur e ka lindur nëna. Kush shkon në Mekë dhe viziton Qaben, mundet qartësisht të na tregojë se sa i dalluar është ky vend. Meka është qendra e tokës. Është shtëpia e parë që ka ndërtuar babaju ynë Ademi dhe që është ndërtuar nga Ibrahimi dhe djali i tij Ismaili. Ky vend ofron ngritje të madhe të energjisë, të jep paqe dhe qetësi nëpërmjet demonstrimit të lidhjes humanitare dhe vëllazërisë universale. Haxhi është një rrugë e ndriçimit shpirtëror, devotshmërisë dhe humanitetit. Këshilla për shëndetin. Me indiferencë, nuk kuptojmë që ti të kënaqesh me bekimet dhe të mirat e tua materiale. Të çmosh të gjitha begatit që vazhdimisht paraqiten në jetën tënde, por njëkohësisht mos të bëhesh shumë i lidhur me to. Mos u jep shumë pas sendeve të tua materiale. Mos i përdor ato si peshore për lumturinë, kënaqësinë dhe suksesin në jetë. Sa më bujar të jesh, aq më shumë do të kesh. Kjo sigurisht nuk është një ftesë për pakujdesi, vetë kënaqësi ose shkujdesi. Është vetëm një përpjekje që t'i vëmë drejt prioritetet tona, të kuptojmë se nuk mund të kemi kontroll ndaj askujt apo asgjëje në jetën tonë, qoftë ndaj parasë, profesionit, personit tjetër ose madje shëndetit. Kështu, mos i lejo këto gjëra të të robërojnë. Lidhja
me mallrat, njerëzit ose posedimet personale, rezulton në një ndjenjë alarmuese të pasigurisë që pengon aftësinë tonë për të çmuar dhuntitë e panumërta, gjërat që vërtet vlejnë në jetën tonë.